paratat în dăruar vleză, nea prei, prei etapave cu njeriu pendohet ran, nea prei momenteve fështira që ka me kalu njeriu, dhe man e men, kur i themi njeri, i flasmi gjithë atyre që janë gjallë, si për poqetopës. Të gjithë kanë me kalu me në praderë. E kjo moment, nja prej momente më të shtira që kalon njeriu, e që e ka përmen Zotë i madhërishëm, e ka përmen momentin kur del për kësaj bote, edhe talen pasurin për midhej. Unë nuk e di, a ka ndonë në herë një histori dikush me pagu botën tjetër me pasurin se bote. Edhe kur zëndodh, mirë po aqë është ranë, kur djenë momentin me dalë për se bote, dhe e shek kapitalin tanë, dhe kapitalin jëtë ndoshta nuk qënë në gjennet ma. Këtë moment e ka përmen Zotin Kuran. Këtë moment e ka përmen Zotin Kuran, ja ka përmen njëzve gjallë, para se me arë që i moment, si ku djenë e moment, s'ka më këtim. Shka ka thonë Allah, Allah, Gjelal, për këtë moment? Allah dhe duan fiku min marzëknakum min qabli e njeti e hadukum ul mëut thë dhe jepni prej pasurijës tuaj, jepni pra asaj që u këmë dhanë, dhe Allah dhe Gjelal, para se t'ju vjen dhët një moment, momenti me dalë për kësaj botë dhe me lanë kapitalin, fa e kul e pasaj me thonë njeri, a rabbi leula e kharteni ila e gjelin karib, o zotë, su këtë ma kështu edhe një moment tjetës. Allah dhe të pse? Qka po duhet ma jetën më të ashtu? E din shfar përgjigje ka me dhe njeriu. Sepse këtë bisede e ban njeriu me anë shpirtrore. Për shemë, sepse se kemi temën këtu do të flasë me arë tjetër. Për shemë, ku t'ja afrojme në njeri që është u vdek. E din shfar gjendje është aji? Për rahmetit Allah të zëvëgjela e su në sfjegon gjendje në vetë. Se po ta sfjegon, po t'ja kjo da mundësin Allahu me pa momentin e vdekës, njerit krejt gjallë që ishin kanë për rejthi, vallaj ishin mu shmen kë gjamir. Po për mëshirës Allahu të është, s'ja mundëson me folë Allahu zë gjenë, s'mun është me pa t'ja ka. Ty doku ti qetë në shtratin e vdekës, a me lajke ka fillu me jashkull shpirtin, sepse shpirti është sukur ujë në gotë, që i përfshin këtë pjesë të gotës. Qashtu në shpirtin trupin e njerit, Allahu ka dhënë në ziati, në zha, për të pasha me lajkën që e shkull dhe të shpirtin, vallaj, që që shkull për shemë dhe pageri, pëmën me raj. Qashtu vjen të e shkull me lajkën shpirtin për trupit. Dhe kjo kursën e spjegon, sepse Allahu ka dhësh mi mshiru gjalt, që shke mujtë me përbalu me pa pabën atë gjendje? Ose thmijën tanë, ose gruën, ose motrën. E në qëtë gjendje, sepse se kemi temën këtu se do të flasmi në herë gjatë. Në qëtë gjendje, kjo është të komuniku me Zotin e madhërishëm. E din shka i thëtë Allahot? Fe e kuli rabbi, leule e kharteni ila gjelin karib. O Zot, shtima vishë edhe pak momentin e vdekjes. Pse i thëtë Allahot? Ndo në përgjigjën, thëtë ve asat dhaka u akumë në salihin, thjapë sa da o kësës komanë kurë. E shë që pasurin e lemrava, pasurin ma nuk e qënë në gjenet, dhe e din qka ka bon jetë në kësej bote, e lutë Allah mi dhonë moment, vishti fjallë, mi dhonë krejt qka talan për ma shpine i epne për mu se shkova. Këta mos ja mundësën Allah dhe gjenet. Po Allah po na fletë neve sa emi gjallë, po na fletë sa emi shnosh. Po na fletë sa i kemi men në krye. Dhe po na thotë Allah dhul gjelal, i jepni prej pasurijës që ju kam dhanë, sepse edhe jeta, edhe pasuria, edhe evlad, edhe kapitali, këtë jam për Allah të zëvëgjen. Këtë jam për Allah të. Njeri u ka në këtë jetë, me i shfridzu, kur gjanë s'ke prundin këtë jetë. Ti ke gjetë këtu. Ti nuk e kriju tokë, ti e ke gjetë tokën. Ti nuk ke kriju ujë, ti e ke gjetë ujin. Ti s'ke kriju ajrë, ti e ke gjetë ajrin tu. Po veç qarkullon njëtë në kësaj bote, pasuria për dorës në dorë. Dhe kretë në dorë në Allah të zëvgjen. Dhe kretë për Allah të zëvgjen.
Allahu po i thot jepi, jep prej pasurisë që kam dhënë. Para se më tarë një moment ku bashkë shtot populli i kal me dhënë kejt ata që ki po bëhet vonë. Transmetohet të ndëruar vëllezër se njani prej djetarëve të mdaj Ahmed bin Hanbeli, njani prej shkollave juridike islame, themelusi shkollave juridike islame, një djetarë shumë i madhë, a i ka mësu 200.000 hadithet dopta, ka gjysë faqen i hadith logaritë ku shkaj në shpi, se qëfar memore ka pas kjo djetarë i madhë. Dhe mbaj se i ka mësu 200.000 hadithet, i ka tha mësu si vetë, asë një hadith që a ke mësu nuk vlenë, këtë janë dhena. Thot mësuhet është vërtetën. Transmetohet me këta ngjarje interesant. Baba i vetë sprovohet shumë. Ky ala i ri, sa e ka mësu i shkollës. Edhe kur e shef babën e vetë në sprov, i thot o babë, e kur vjen ka thonë dita që na me u knash njëtë kësej bote? Dhe kur vjen dita më të pa mirë, që i thot baba i vetë? Thot o birë jem, më e menë këtë fjarë, sepse kur të sprovo është ti, ndështë asë jam gjallë. Ka thonë për nga më veri, sëllëzem, la raha ta fi dunje, fshinje me gumë, se s'ka raha ti në këtë botë. Fshinje me gumë, se nuk ka raha ti në këtë botë. Thot e baba e të rahatot, a ditë kur ta kalan urë në siratit. A ditë thot kur ta kalan baba e të urë në siratit, edhe shkel kam ati në gjennet, dhe që atë ditë ratuhet bëbëjt. Mas një kohët të ndëruar vlezër, pa dyshim vdes bëbëj Ahmed bin Hanbelit, dhe kjo djetari madhë rritë dhe bandë djetari madhë. Sprovohet me sprova shumë të mdhaja. Njeri ju të ndëruar vlezër që e kanë rejhën publik, edhe kanë lanë për të vdekt me javë në venit kërë kanë rejë. Publik ka dhënë urdhë mreti, djetarin më të madhë kohës ti, që kanë thënë në zanësat e ti, thotë natën në gjami, ku s'kishtë e rrymë, lampa, thotë vallahi në badën e ti, thotë dalë keni dritë, dhe ne pashmi rrugë. Ka qenë shumë djetari madhë dhe një e devotë shumë. Jep urdhë khalifi asaj kohë, me rej këtë djetarë për një arsye, sepse ky foli kundra khalifës. Edhe khalifi e tha hajden publik dhe pëndovë shka ke foli. Ky tha ke jam a mundësin të foli publik, unë pëpëndone. Ja balxan se sa ka pëshuni një piklim yti dhe cilë është shpërblimi që merë për Allah o dhjere gjelere. Janë tri cilësi të ndëruar vlezër që pëj përmend Aliju, a radiallahu, janë cilësi të burrav, janë cilësi të njerëzve të mdhaj, dhe janë cilësi të pejgamberëve. Me pa durim dhe me durim me mposht hidrimin. A ka mundësi njetër këse bote, sepse nuk konsiderosh i fuqishëm vetëm atëherë kur reagon, por i fuqishëm je kur ti e ndal hidrimin. Fuqishëm bësh kur e ndal hidrimin. Pra në qovë se e ki këtë cilësi që durimi të të mposht hidrimin, ti e ki një cilësi për cilësive që do të më të lakmu se cili për njerëzve, dhe një cilësi që në radhë par e të shiron Zoti i madrishëm. Aliju po thot e ka porosit Allahu ummetin e pejgamberit që të jenë të durueshëm për bazë hidrimit. Dhe që ditë të ndëruar vlezër, edhe hidrimin, edhe durimin e ka ndorë njeriu. Ti je përgjegjës për të dyjat. Ti mund është me zgjedhë rrugën e durimit, edhe ti mund është me zgjedhë vetë rrugën e hidrimit. Imaginoa vete para një situate dhe e kupton pra se ti e ki ndorë frenin. Ti e ki ndorë frenin në qovë se dëshiron me duru, duron. Ai durim shpërblejet,
e në qofë se i dhrosh dhe nëzitosh, kja është prej të metave tua. Ti e ki ndorë këtë situatë. Dhe njëtë në këse botët të ndëruar dhezër, kur ne po bëjmë që regullime në situatat të ndryshme, qka po bëjmë në muslimant, qofë si individ, qofë si familje, për arsytojnë gabimin ton, të jam vesh Allahot kaderin, të thonë po Zotit saktoj. Allahu nuk është razi ti me idrimin tanë me shkatru gjithçka. Kush për të ty se Allahu është i knaqët edhe është razi ti me i bëhë të senën tu? Pra pse për i dhem të fjallë? Sepse po arsituemi gabimisht në kader, po shkatrujmë gjithçka e pasaj po thujmë caktimi Allahu. Jo, me qeni durushëm dhe mos me qeni durushëm e ki ndorë ti. Para një situate ku gjindësh, ti duesh me i dhanë zgjidhje situatës. Allah të ka porosit për 7 qelë që ti me ka një durushëm, dhe të ka porosit ti me më poshtë i dhërimin, dhe të ka porosit me dalë për situatës me menqurin më të madhët mundshme. Në qovë se ti pra e zgjedhë rrugën tjetër, kjo i bje se ti me dëshirën tanë po e zgjedhë gabushme. Ti po e zgjedhë gabushme. Pra Aliu po thotë Allahu ka porosit që përball hidrimit të aktivizojmë durimin, qetësi, maturi. Përball ignorantit apo ignorancës si faktor, ta zgjedhmi butësin el hulm, ta zgjedhmi butësin. Çka në kupton kjo? Të mos jemi arrogant ndaj atyre që s'din, të mos jemi arrogant ndaj atyre që pa vetije veprojnë në jetën e botës, të mos jemi arrogant ndaj atyre që vetija atyre ult i ban me banaj gjest jo të mirë në shoqëri. Të mos hidhrohemi me njerëz të tillë, por njerëz të mësojmë ata dhe të sillemi me buci. Po ti sill pejgamberin sa me arrogancë ndaj ignorancës, s'kish mri islamit të na këtu. Po ti sill me arrogancë pejgamberin sa ndaj faktorit kryesor të asaj kohe, kancerit të shoqërisë, ignorancës, nuk ishtë mërin islamit e në këtu. Allah i dha ole u kun të fadhën gali dhe lëkalbën fadhën min haulik, me paskan të i vrashtë, ja Rasul Allah, s'kan pas më tarë për rrëtheje këkush. Dhe su në këshë mësu kërkan, Ali ju përdo të musin me butësi para për balë atyre që ignorancë atyre i banë me banë vepra të këqia njëtës e botë. Po mësidhët me butësi mësusin klas, askush se mësën më alfabetin. Po ajtë me pas durimin e duhur, sepse t'i foli generatët që s'din shkrimat të tim. Imaginoni mësus me ditar në dorë, me laps në dorë, dhe përbal këtëre 30 nxanca të ri të moshës 5 vjeqare që s'din shkrimat të tim. Po të sidhët ajtë me vrashësi, që ka banë? Si banë përshtypje në zancët, edhe ato germa që jam sa një pas një, si banë përshtypje më në zancët. Pra të sidhemi me buci përbal njerëzët që pa dije veprojnë. Kjo është cilësi e muslimanve. Kjo është cilësi që përna mungon njetën se botët të ndëruar dhe se. Kjo është cilësi që përna mungon shtëpia tona. Para ta së për regullojnë familje tona, sepse po sillemi vrasht përball atyre që nuk e meritojnë vrashtin tonë. Pra përball ignorancës duhet të sillemi but, ta mësojmë para se ta gjykojmë dhe mos ta paragjykojmë para se të njoftohemi me situatën në për cilën kalon ai mirë, sepse ignoranca fatkeqësia më e madhe që mund ta godet
individin, familjen dhe ndaj shoqërinë jetës së botës. Të nderuar vëllezër, një çështje është e vërtetë dhe do të mbetet e vërtetë gjithmonë. Gjithherë njerëzimi është ndarë në dy grupe. Për shembull, është ndarë në të pasur, njerëz të pasur edhe njerëz të varfër. Sepse Zoti madhrishëm gjithmonë në jetën e kësaj bote komi sprovu dy grupet njerëzve me dy grupe tjera. Zoti madhrishëm komi sprovu pasunikët me të varfër. Dhe se Zoti madhrishëm komi sprovu dietarët me padishëm. Kjo është rregull dhe ligji i Allahut Azza wa Jall sipërfaqe tokës sa të jetë kjo botë gjallë. Kur njët nuk ka me shpëtu njerëzimi pa o sprovu pra me këta dy njerëz. Çka nën kupton kjo të ndëruar vëllezër? Nën kupton se ku do që të jetojmë ne, do të kemi rastin që takohemi dhe të ballafaqohemi me njerëz të cilët i ka zgjedhur Allahu Azza wa Jall për të sprovuar këtë jetë me humbje të pasurisë apo i ka lënë të varfër. Sepse pasuria edhe dituria janë dhuratë prej Zotit madhreshëm, ja jep kuna do edhe ja merë kuna do. E atyre që Allah subhanu wa ta'ala pra ka dashë me isprovu me varfri, sigurisht se i ka sprovu për një qëllim që e din vetëm Zotit madhreshëm botën tjetër. Sepse në ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që transmitohet se mës leti që hinë në gjennet janë të varfrit, dhe ka thonë se mës shumë ti që ka në gjennet ka të varfr. Pra nëse Allah subhanu wa ta'la e ka marë knatsin e kse bote, sigurisht se avë ka dhamë pra knatsin e botës tjetë e gjennet. Me këto fjalë nuk po du të ndëruar vëllëzër me i thonë dikuj se ne du të jetojmë të varfr, ose mos punos është mirë me jetu i varfër. Nuk du me ta në kështu sepse sa është kështu. Por të fjalë për i thamë në formë ngushëllimi ndaj gjithë atyre të cilët i ka sprovu Allahu Azza wa Jall në jetën e kësaj bote me paksimin e rizkit apo të pasurisë. Dhe që t'ju them se du të bani sabër në jetën e kësaj bote, sepse sigurisht se shpërblimi në botën tjetër është më i mirë se sa çdo gjë në këtë jetë dhe çdo gjë në këtë botë. Pra kështu është situata të ndëruar vëzër. Dhe ne jemi dëshmitarë në shoqërinë tonë, sidomos pas përfundimit luftës, ku jemi ballafaquar si shtet dhe si shoqëri me varfri nga më të ndryshmet, me sprova nga më të ndryshmet, ku në mesin e tyre pra padyshim se ka qenë edhe varfria. Dhe po e përmendni një fakt të hidhur këtu të ndëruar vëzër, para se me dalim temë, sepse koha po shkon aq shpejt sa që s'pëna ipët mundësia me thonë ata çka dojmë thonë. Imaginone të ndëruar vëllezër, ata të cilët ndoshta kanë marrë pjesë në front, vit parë të frontit, sot statistikat në Republikën e Kosovës thuhet se 55 veteran kanë bënë vetë vrasje për shkak të varfrisë. Dhe ju mund ta merrni me mend të ndëruar vëllezër, 55 veteran sipas statistikave që kemi në Kosovë kanë shkuar në botën tjetër për shkak se suni kanë përballuar varfrisë. Shtrohet pyetja ku janë ato njerëz të cilët kanë thënë se i besojmë Zotit madhreshëm dhe kanë besuar se në pasurinë e muslimanit ka hise i varfëri. Sigurisht kjo çështje i adresohet shtetit, por është meselë tjetër kjo dhe nuk po duktu me bë polemik prej distancës prej kursisë xhamisë me qeveri atje. Po un jam këtu në xhami me juve sepse prej këtu fillon ndryshimi. Dhe kur ne ti përmirësojmë zemrat tona, ti ndryshojmë zemrat tona, sigurisht se rruga për ndryshim është e shkurt me mërinjë të në parlament, po mërinjë më larkë sa atje, vetëm atëherë kur ne ndryshujmë zemrat. Pra shtrohet pyetja të ndëruar vëllezër, ku janë pasunikët në këtë rast kur shembulla e ka rrok pushkën dorë, keqyshke Allahu alem, edhe ndoshta ka jetu edhe me dhembje të plagës luftës, dhe me gjithë atë në rini dhe në liri i jep fund jetës tina për shkak të pamundësisë për t'i përballu jetës për shkak të varfrisë. Pra në secilin shoqëri, po e baj si hyjmë këtë, në secilin shoqëri, në secilin vend dhe ko,
do të gjindë njerëz të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë. Andaj të ndëruar vëllezër, një prej 5 shtyllave të Islamit, shtylla të cilat janë edhe institucionale, po janë edhe familjare dhe individuale. Një prej 5 shtyllave kondita fundamentale të Islamit është edhe bamirësia që e ka adresën zeqat. Imaginone, në asë një fejë tjetër dhe në asë një kulturë tjetër nuk e ki shtyll të platformës tane me kanë bamirës. Në Islam e ki këta të ndëruar vëllezër. Një prej konditat të Islamit, prej 5 shtyllave që patas qëndron Islami, është me kanë njeri bamirës. Adresa kësoj bamirësie kam një zeqat dhe në kuadrë kësoj pra ka katedre derit mërimit e ajo qështja sadaka për lemush. Këta e ka Islami. Për ata të ndëruar vëllezër, kur ka ardhë Gjibrili alejhiselam të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe ja ka mësuar se çfarë është Islami në realitet, sepse imani i njerit apo besimi është çështja abstrakte, asnjëni prej neve s'unë mat se sa ka forcë imani tina, kurse sa i përket praktikës së Islamit është çështja që matet. Dhe ka ardhë Gjibrili alejhiselam të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe i ka thonë: ja Rasulullah, thot feja Allahut azza wa xal përqendrohet në 5 shtylla, cilën do prej tyre që të arzën muslimani e karzu fejnë vetë. Në mesin e 5 shtylla, tha muslimani, do të me kanë bamirës. Pra një prej 5 shtylla që e man Islamin, një katedrën e veçan, tha është qështja e zeqatit e pasuris, në të cilën bajnë pjesë të ndëruar vëllëzër të varfrit ata të cilët jetojnë pra në mesin tonë. Pra të ndëruar vëllëzër, dhamja zeqatit apo e sadakatul fitrit apo e lëmoshës është urdhër prej urdhit Allahut azza wa xal. Dhe Allahu subhanahu wa taala 82 vena në Kur'an, kur ka bë urdhër me fal namazin, asnjëherë nuk e ka dhënë prej sadakës. Ka waqimu salate wa tu zakate, 82 vena në Kur'an ka ardhur me folje urdhërore që Allahu subhanahu wa taala e ka barazuar pra namazin me zakatin. Që nën kupton se nëse shtyllë Islamit është namazi, ta kesh parasysh se shtyllë Islamit pra është edhe zeqati. Pra dhamja e zeqatit apo dhamja e sadakatul fitrit është prej farzëve të mëdhaja, prej farzëve të mëdhaja të Islamit. Kusht ka mësu pra me dash dikan për Allah përveç Allahu subhanahu wa taala? Dhe kjo nuk është let mu arrit të ndëruar vëllezër. Nuk është let mu arrit kjo, nuk është let me eduku njeri shpirtin e vet, mendjen e vet dhe ndërgjegjen e vet, që me kanë të rrinë jetën e kësaj bote me dashë për Allah dhe jo për interes dunjas. Nuk është let me arrinë këtë bindje. Nuk është let me dresu, me përgatit zemrën, me akceptu një shok një jetën e kësaj bote, ose një këshin tanë, ose dikan, për jetë Allah dhe jo për interesit. Është shumë shtirë me arrinë tanë. Dhe me së doni me vërtetu sa është shtirë kjo, se cili prej neve i bojmë pyjtje vetit, sa njerëz njetë në kse bote i dojna për Allah dhe ju për interes i bote. Veç kur shkojsh në shpi, bani pyjtje vetit. E ta shtrojt pyjtja, po pëse është të rëndësishme me pas një shok për i të Allah? E dini të ndëruar vlezës e në akhirat, me një jetë në Kur'an Allah u Gjere Gjelleru ka folë shumë për, ka folë shumë ashpër për shoqërinë e kse bote. Ka thonë Zoti madhrishëm Kur'an me një jetë, kur të hyjnë njerëzit në xhenem, edhe Allahu xhalla xhelalu i thot njerëzve, thot me lajke, nxjerrni prej xhenemit njerëz sipas kategorive. Dalin grupi i parë, grupi i dytë, kështu me radhë mesele e madhe. Edhe mbyllën dyrt e xhenemit dhe mbesin një grup i tyre mrena, i njerëzve. Allahu thot me lajke, po pse s'po dalin të tjerë? Me lajke të inë, o Zot, për këta s'kan bas një punë që qojnë xhenet. Dhe ti ke thonë që në qovë se s'kan ba punë për gjenet, kanë me mbet për që të punë aty. Allahu i thot me lajke, pa pyt një ata banor të gjenemit, a mos kanë pas të një shok të mi e njetë në kësej bote, që është sot në gjenet, e letë luhë të taj, të nëzeri për gjenemit. Edhe këta s'kan me pas njerës. Edhe shok të mi e që kemu luhë të pas dekës ta në s'kime pas. Në qovë se njetë në kësej bote, nuk e pas shok për i të Allahut azza wa xal. Edhe atëherë ku je manzor, dhe Allahu xhalla xhelalu ta jep mundësinë e fundit me dal për xhenemin.
që me pas ta e shok mirë njetë në kësej bote, që ka fitu gjenetin dhe Allah ozë o gjerë dhe me thonë Allah ozë o zotë, po e du shokin tem, edhe unë në gjenet, me duha ta. Kanë me pas njerëz që nuk kanë me pas më shok në kjeret. Sepse shoqënia kësej bote nuk ka qenë për Allah ozë gjerë gjelen. Dhe shoqëria kësej bote nuk ka qenë e pastër që shka thonë Allah ozë më në vëtar. Dhe kjo është krizë. Krizë për sesin e bëjnëve të ndëruar dhe zë. Sepse një ditë po vonë, këna me shku të Allahu Gjellë Gjellë. Një ditë herë ata po vonë, këna me veshë shëtinin. Dhe këna me hinë dhejun e ardhë. E atë ditë këmë në ardhë, lajmë i pezotë më ndrishëm, se a keni pas një jetën se botë e shokë, që e kanë pas frikë Allahu të zë u gjellë, dhe kanë qenë besimtar të dejnë në rrugën Allahu, dhe kanë qenë sinqert me Allahu në zë u gjellë dhe me juve, që s'pa ku të bëjnë dua për juve dhe të lutën për juve. Dhe kjo është më rëndësishme me kuptuar njeriu të ndëruar besë. Kjo është më rëndësishme me kuptuar se cili prej neve, se çfarë rëndësie ka shoqëria në Islam, dhe çfarë rëndësie ka dashuria për hijet e Allahut xhela xhelalu që njeri e don dikan për hijet, për hijet e Allahut subhanahu wa taala. Po çka ndodh me ata që duan për Allah? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, po se në ditën e gjykimit Allahu xhela xhelalu ju thot njerëzve atë ditë ku s'ka hije përveç hijes Allahut xhela xhelalu, përveç atyre që don mi bën Zoti hije në ahiret. Allahu ju thot, po e pres me ditën e gjykimit para Allahut subhanahu wa taala, në tokën e mahsherit, në tokën e tubimit, në tokën e cila do të jetë e bardhë, jo e zezë si kjo tokë e cila është mbuluar me mëkatet e njerëzve. Dhe kjo është histori e gatë në herë tjetër shpjegojmë këtu. Allahu xhella xhelalu atë ditë do t'i thotë njerëzve, o ju që jeni dashur për hijet e Allahut azza wa jall, ngrituni në këmbë dhe ejani në hijen e Allahut azza wa jall. Po pejgamberi sa pak kanë me kanë ata të cilët kanë me pas fatin, në ngrit në këmbë dhe me dalë hijet e Allahut azza wa jall, sepse se kanë pas ti kusht me veti, se kanë dashur kërkan për hijet e Allahut azza wa jall. Dhe sot kjo është realitet. Dhe secili prej neve rrugton për në botën tjetër. Madje secili prej neve është bën emanet në trupin e tij. E mana të shpirti që në ditë Allah ozë u gjelë të nëzjerë ku të nej. Dhe ndoshta nese nuk e shef ma t'i dilin me zi. Rukton me një botë përjeqme. E atje kanë më të dash. Kejtë të fjallë që ka thonë Allah në Kuran, kanë më tra në mena ditë ku t'pytë Allah subhani vëtar. Pra të ndëruar vëzër, është kusht. Prej kushtet të Islamit, me pas pastërti shpirtëror dhe me dash di kanë për jetë Allah ozë gjelë. A di pse po i tham të fjalë dhe po i trajtoj të temën në xhami? Sepse nuk jemi mirë si komb. Dyftërsia, munafikdhiki, tradhtia kanë i ka prek majet e shtetit tonë. Dhe por ata s'po përparojnë sot. Se askush askan nuk e ngon për hijet e Allahut azza wa jall. Askush askan nuk e don për hijet e Allahut azza wa jall. Po i bashkon interes dhe karrika e pastaj po e fundosin kompletin popull. Dhe ne duhet pra të jemi të vedishëm të ndëruar vëllezër. Duhet ta kërkojmë pastërtinë shpirtërore edhe në këto rrethana shoqërore ku po kalojmë ne si shoqëri dhe si popull. E këta nuk ka mundësi këtë mësim me marr askush, përveç ata që janë sy në xhamis dhe kanë kontaktin me librin e Allahut subhanahu wa taala. Të ndëruar vëllezër, transmetohet një ngjarje me një djetarit cile ka një histori quditshme. Ashtë botë në veti. Ka përjetu këtë sfida dhe sprova që përjeton njëri sot. E ka përjetu varfrin ekstreme me javë pa hangë dhe papi. E ka përjetu vdekin në shtëpi, kam vdekë mija. Ka përjetu kërstnim gjithë shka. Transmetohet me këtë djetar. Në fund të jetës o ti, vrejen shenjat e lumturis dhe jeton i qet i knasht me jetën, dhe njerëzit e pyytin dojnë, o ti filan Hatim el Asam e Kabasemin, i thonë, o ti djedar, a ka mundësi më në tregu sekretin se si shëndrove sfidat e jetës në lumturi dhe kur su dërzove dhe ta shtje njeri ju më i lumë të nësën tonë. Të ndëruar vëllezër, a i tha sfidat
dhe jeta në përgjësi mi ka dhënë katër mësime, të cilat mësime dëshiroj sot me i marë ju me veti. Mësimin e parta që kam kuptuar këtë jetë, ata të cilë po dëshprohen pja tham të fjallë, tha e kam kuptuar se hisën tem jetën e kse bote as kush sun ma merë e as sun ma shtonë. Kjo mësimi parë që e merë njeri ju jetës e bote. Mësoe se ti ki hisën këtë jetë, edhe hisën tane as kush sun në shvizon, as kush sun ta merë edhe as kush sun ta shtonë ma shumë se që ki. Tha e kum kuptu që unë kam hisën këtë jetë dhe hisën tem se merë as kush, edhe sun ma pakon, edhe sun ma jetë me zor, edhe jam qetsu, tha, edhe kum kuptu se kështu jetë. Kjo mësimi pa ata të cilët nuk përdojnë me kuptu realitetin e jetës dhe për dëshprohen, Allahu po thënë Kur'an, o kasem na bejnë hum me ishet e hum, dije se ta kam caktu riskin para se me anë këtë botë. Mos u dëshpro, shpresat në Allahu në zëvgjel, mos u e gërso, sepse ti ke ardhë me hisë të anë këtë botë. E para, e dyta të ndëruar dhe zëta, e kam patha se njetën e kësej bote, askush si kryrë punë e mija. Aja shka në përgjithsie jotja, harrojë që e mërë dikush jetër. Aja është përgjithsie jotja individuale. Tha e kuptova se njetë e se bote pas të pat disa detyra, tha dhe ju i përvesha mangët dhe fillova me i kry detyrat e mija me cilëm ka ndërku Zotë i Madrishmë. Sepse askush së në më zavendëson këtë jetë. Njeri ju është i pas zavendësushëm. Një për një nuk zavendësohet. Nuk vjen ma një hoqë si unë që jam lardian. Vjen dikush tjetër. Pa i sështë që jam une. Vjen dikush njetë familje tane. Po si e ti? Ti i pas zavendësushëm. Qëto shpirti i pas zavendësushëm? Ndështë ta plëtsohet vakumi. Por jo individi. Së këthejet më kur prap. Tha e kam kuptu se njetën se bote kam pas detyra. Dhe i kam qu detyrat në vend. Edhe e treta, katër tha, e treta, tha kam pas bindje se Zoti Madhërisëm mshe çfarë do situatë që t'jem. O, nuk ki nevoj më u dëshfru, sepse Allahu ndëgjon shka flet ti. Allahu e din se shka mendon ti. Allahu e din se shka t'vyn ty dhe shka nuk t'vyn ty. Në heshtje i qetë, i sinqert me Zotin Madhërisëm, mjafton me ta ditë diagnozën ai cili ka fatin e jetës tonë në dorë. Allahu dhe Gjelal. Tha unë e ditë që dhe isha i bindur se në çdo situatë që ka lënë jetën kësaj bote, diagnozën ma di Zotin Madhërisëm. Kërkesën te me di Zotin Madhërisëm. Sepse në jetën kësaj bote mbështet me njerëz, në qëta që mbështetësh, ajo është të punu kundra teje. Qëta ku ma një mëtë ti, ajo kundra teje. Kështu që s'ja vlenë më mbështetë ndorë të askujtë. Mbështetë unë Allah, unë dhu gjelel, kërkesat t'i dijaj, rrisin qertë me Zotin Madhërisëm, sprovat e kse bote janë mësim për ty. Dhe fundit të ndëruar lezër, prej mësimev që dha kjo djetar, dhe kam kuptu të ndëruar lezër se vdekja i shkatron të mirat e se bote. Për nga me sam ka thonë me një hadith, por kujton e shkatru se lumëturi se bote. Vdekja shkatron lumëturi se bote. Tha e kumësu se vdekja shkatron lumëturi se botës, edhe e nuk nalët, aja vjen dhe kur së këthejet, prap? E unë tha kam jetu i qetë edhe i lumëtur, deri në momentin dhe ku të vjen vdekja, unë i kam i thonë jo dëshprimit, jo piklimit, jo mërzis, pa kam jetu i qetë, sepse vdekja për ma prishka ratin. Kjo është realitet të ndërruar dhe se. Jeto me ata që ki në dorën tane. Jeto me besim në Allah, dhe gjelen. Jeto dhe shfrytëzo e hisën që ki në këtë botë. Nuk je i te për njëtën se botë. Asë kush nuk ta zemenin tanë. Edhe asë kush nuk ka drejt më ta cenu jetën tonë.
sepse se kanë dorë askush jetën tonë përveç Allahut xhelal. Allahu nuk ka pru njerëz këtë botë me tepric. Ti je vetvetja jote. Dhe ti dush me shfrytzu potencialin tan dhe me jetu i lumtë në jetën se bote i qetë me ata shka ki në dorë, sepse një ditë për një metë prishit lumturia, atë ditë kur vjen vdekja, ti shkatron lumturinë se bote dhe ta merë mundësin me pa më jetën e si. Pra si avlen të ndëruar vëzër, të fjalë po ja thamë gjitha tyre të sëtë kanë ranë depresion, vujnë për probleme, i kanë hu shpresën Allahun, po i themë këthehu jetës normale, sepse jetë është më shtrejtë se sa çdo sfidë që jetë që vjen jetër se bote. Të ndëruar vëllezër, transmetohet një hadith për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që i ka thonë njënit për shokëve ti, edhe i të shpru në jetë. Pejgamberi më thotë, wasta'in billah wala ta'jaz. Pejgamberi më jepi këshill, thotë mbështetu në Zotin e madhreshëm dhe mos u gjenizo. Dhe me një transmetim që transmeton Ebu Hurajra, tha ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha kush thot në ditë la haula wala quwata illa billah, kush thot ta këtë duane në ditë, diçka në ditë, nuk ka forcë as fuqi për ballë fuqisë Allahut azza wa jall, tha Allahu po më shëru 99 smundje që i kanë trupin e vet, më të voglën smundje që asheron ja hek tha depresionin dhe pesimizmin pse apo. E dini pse të ndëruar vëllezër? Sepse sa do që të vështërsohet tjetër se bote, sa do që të vështërsohet njerës, qelësi i jetës është ndorë në Allah të gjelel. Po me i pytë shumicën e njerësve, ndështë tonë si që kanë gjallë sot. Njerëzit nuk dojmë e të pa gjallë, po ata se kanë fatin e jetës anë ndurë. Kur më smendo se njeri ju e ka fatin e jetës anë ndurë? Shumë njerëz nuk e dojnë dikan, ose e dojnë për vdekur, ose e dojnë fukara, ose e dojnë të poshtrun, ose dojnë gjënjëzun. Por që ose është me Allah në dhu gjelel, të gjitha këto bine uj, sepse kanë dojnë me ngritë, Allah e ngritë, kanë dojnë me përshërsu e përshërson, dhe askush nuk kanë dikim në jetën as kujtë. Pra, pështetën e Zotën e madrishëm, në ata që s'ka fuqi për veshti, dhe të të ashesin i ditë, dhe të kalojnë sfide dhe kse jetë, dhe të kthejesh jetët nërmale, dhe dhe të të një qenë. Inshallah, Zotën e madrishëm, ne mund son me pa rrugën e drejt në jetën kse bote, me jetu i knaqët me Allahun dhe me ata të sëtë jetuim njëtë nëse bote dhe në mërë shpijetit duke që në i knaqët Allahun me neve. Alhamdulillahi, Rabbil Alamin. Nuk ka vepër më të madhe në Islam sa vedia. Dhe këtë çështje e dinë ata që janë thellun Kur'an dhe lexojnë Kur'an. Nuk ka devotshmëri më të madhe në Islam se sa vedia, me kuptu se ti për shka je këtë botë dhe pse jeti shqiptar dhe pse jeti mesin shëshërijisë. Në qovë se ti sarin me kuptu ti si kuptu Islamin. Pra ne do të ndëruar vëzër, të vetëdisohemi dhe të bëhemi argat i vetë vetës të unë, jo i argat i tjerëve. Sepse fundit se cili prej neve ban emanet më të manë se sa fjanën la ilaha illallah, kur njetë s'ka me njofë të sërije njërzimit. Dhe kur jemi këtu po e tham një hadith për nga mbedi sallallahu alaihi wasallam, erë një njeri me pranu Islamin të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ishte me origjinë për Persijës, dhe persiant si pas historijës kishin sundu në tokë 1000 vjetë për andori e fuqishme. Erë me pranu Islamin të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kur erë me pranu Islamin tha, ja Rasulallah, e gama fjallën më të letë në Islam, ose punën më të letë në Islam, edhe punën më të ranë që e ka Islami. Për nga mesë më tha, fjala puna më e letë në Islam është me thonë ti, ashhedu an la ilaha illallah, ashhedu anna Muhammad Rasulullah. Tha më e letë a puna me dëshmu se s'ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhammed ishtë dërguar i ti. Tha kjo është letë, e thotë si cili këtë fjallë. Po tha cila është puna më e ranë në Islam? Tha më e ranë është emaneti se fjallë. E la talem ennehu la dine li men la emane leh. Tha e din ti se s'ka fe a i cili s'ka emanet. Pra qysh po don me quti veti musliman në qofë se ti emanetin Allah të zaujel e ban supe tua dhe ti lun me të menet. Ma dje zani jëtë nuk njët kur hiq, edhe atër kur ti për shansa ti me fol për Islam, ti flet kundra Islami dhe muslimanve.
edhe pastaj du të më qitë në saftë parë se i buri mirë. Kjo është realitet të ndëruar, vëllezër. Pra, ne du të vetëdijsohemi, ngritmi në nivel përgjësie dhe ta kuptojmë se kjo feja Allahu subhanahu wa taala don mençuri dhe don seriozitet. Mençuri, dije dhe don seriozitet. Don me kon njerëz serioz misionin që kemi. Sepse misioni është i Allahut xhela xhelal, është i pastër dhe ka qenë misioni i gjithë pejgamberëve. Dhe ata të cilët janë ata janë pak të cilët nuk lëkun në premisionin e Allahut xhela xhelal. Dhe këtu po e tham një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse në këto rrethana shoqërore ku po kalon njerëzimin e përgjithësi dhe shoqëritë islame në veçanti, është çfarë e lehtë që dikush me u lëkun pe parimet e islamit, sepse propaganda është shumë e madhe. Mi po për këtë propagandë në ka lemru për nga mesam 1400 vite për parë. Ka thonë atë shumë kanë mësëpravu muslimant, edhe atë shumë kanë më mashtru muslimant, sa që në saba është muslimant, në kësham vdes me kryç në qafë. Walli adhëm billah. Ummetun ka imetun ala emri la. Tha ka me pas njerës që kanë me qëndru në rrugën Allah të zëvgjel. La e durruhum men khadhalihum. Tha s'kanë me pas breng nëse dikushin në nëqmonë. Ola men khalefehum. E asë kanë mutut për atyri që i kundrështojnë. Sepse janë të prit vendimin Allah subhanu wa ta'ala. Pra të ndëruar vëzën nga dojtë se cili prej neve të jemi të vedishëm dhe si cili prej neve të kontribon për dinin e vetë, për fejnë e vetë. Të ndëruar vëzër, transmetohet një hadith një ngjarje me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sepse si njeri për nga mesam ka përjetu gjithë shka njëtën e ti. E ka përjetu varfrin. E ka përjetu izolimin. I ka përjetu smundje të rana që kanë qenë për hapra në atë ko. E ka përjetu dhunën, regjimin, gjithë shka. Dhe transmitohet një ngjarje. Ka arë një ditë në gjami. Sepse për nga mesam me ka pas shtëpin gjithë me gjami. Ka i për dere gjamiz dhe ka shku të shtëpia vetë. Dhe vjen një ditë për e ditëve dhe e shen një sahabi, një shok të ti në gjami, në kohën ku nuk ishte namazi. Edhe kjo thot, o filan, e ka pasen në Ebu Umame el Behili. I thot për nga mesam, selam aleikum. Thot për, që kjarë në gjami këtë vakt kër nuk është kohë namazi? Sepse për nga mesam u kanë model jetës. Ajo ka ditë se ku hum koha, edhe qëfar pasoja ka me hum kohën. Se qëfar efekte negativ kanë familjen, qoqëri, në qofë serinia jonë, njerëse shpijes tonë, njerëse e qoqëris tonë, e humbin kohën këtë. Thaja Rasulullah, fa ka marë sot në gjami. Tha, për shkak të brengave të mdhaja tjetës, të borgjeve të mdhaja, të mu ka gërdi tjetër. Tha spata ku me shkuje la tu, i dëshprun tha total për jetë. Po i flet njeriu i dëshprun, njeriu të cili ka ardhë me hek dëshprimin për jetës. Është në gjajshme si ku më janë ku mjeku specialist për një smundje që kiti. Edhaj më talë me ty me kesh me danë, po s'ki kur gjanë kjo kalon shpejt. Kjo njeri me ndoj se përfundoj jetë ati ta s'kam ku shkoj, ja Rasulullah. Ndoshta kjo është dita fundit për mu. Më kanë gaplu mundimet e jetës, varfria, brenga, dëshprimi, pesimizmi, nuk ka rrugdale për mu dhe në këtë jetë. Për nga mesam, po i thot o filan, a nuk për shef se bota më e gjanë se sa mente tua? A nuk për shef se jeta më e vlefshme se sa jetë? A beson ti në Allah, tha po, qish është e mundshme me besu Zotin edhe me jup shpresat për jetë? Ti o nuk beson hiç në Allah, o e ki falës besimin, se në qofë se ti e beson një Zot që ka jetën ta në ndorë, edhe ti nuk vdes, pa thonë Allah, ose u gjelë, dhe riskin ta nuk e hanë as kush këtë jetë, por veçteje, pe ku i ki frikë? Dhe kush po të detyron ty me mendu se s'ka jetë për ty? I ta për nga mësa mo filan,
Tha me që ti po ankohesh prej borxhe, prej vështërsive të jetës, prej dëshprimit dhe idhrimit, thot ma e men po ti thot për nga me sam di fjall. Tha kur qohesh në sabah, me falë sabahin, me fillu jetën. Edhe kur tash sa në mbramje, me ra me fjet, tha thuje këtë lutje. Thuj, e udhu billahi, min el hemmi wal hazani. Tha me zemër të pasë, thuj Allahut, o Allah, kërkoj prej teje, me ma jek të shprimin prej zemrës dhe pesimizmi prej zemrës. Dhe kërkoj prej teje, o Zot, që mos të mu njetë a mu. Dhe mos të më poshtërson njetë a mu. Tha thuje me zemër këtë, edhe i bindu se Allah ta je përgjigjen, tha ka me ndryshu jetë a jote. E di për ka po flasmi të ndëruar dhe zër, por një njeri që pastaj është bëhoxha më i madhë në kone vetë, dhe njeri që ka folë më shumë ti për haditet për nga merit, dhe njeri që ka dhanë mësim gjeneratam në vijim, një moment në takime për nga merin, e kuptoj se jeta është më e shtrenjtë se që po e mendojnë disa të ri. Jeta është më e vlefshme dhe më e sinqertë, dhe jeta është më reale se që e mendon dikush kur e shenë në seriale ndryshme. E di pse dëshpërohesh, sepse lidhen me Allahun e ke humbë. Kur ta humb lidhen me Allahun azza wa jall, gjithat mira që kini te kse bote nuk kanë më të afru lumturinë e snasin. A ke ndëgju të ndëruar vlezën një histori që dhe pasunik të kanë bëve të rasje? Kam ledzu shumë rases për i përmeni këtu. Janë njofë në rreth për miliardera, kanë përfundu me të rasje. Jo për shetë varfris. E që është kjo meselje shupra? Zgjidhja është me Allahun dhul gjelel. Pesimizmi është arma më fuqishme që me cilën gjunë shejtani. Humbja shpresës është vetë vrasje në vetit të ndëruar dhesër. Dhe rinia jo nësot, me gjithat mira që i kanë, mundësit për shkollim, mundësit për punësim, i dëshprun për jetën. Pse kështu? Pse i dëshprun me jetën? Në qofë se beson Zotin e Madhrishum, në qofë se beson realisht Allahun Gjele Gjelelu, më e menë Allahu ka thonë Kuran, ti nuk vdes pa e hangë riskin tanë. A ditë kur nuk ka risk për ty e njëtë këtë botë, a ditë sërnon mas një cinta sekundit. E në qofë se Allah të pas ka thonë se riskin tanë së në hanë kërkush, pse tu të shpër ardhëmërin? Pse nuk je i qetë? Për ata të ndëruar vëzër, knatësia kësej bote nuk është në gjanat materiale. Lumturia kësej bote nuk është në gjanat materiale. Lumturia kësej bote është dhunti me cilën e kupton njeriu dhe ndjen në shpirtin e tij. Por ata thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër i njeriu i cili po ashtu i dëshpëron me jetën. I tha pejgamberi sallallahu filan, nëse i dëshpëron me jetë, edhe me ndonë se s'ki zgjidhje, dhe me ndonë se veç ti e s'përvun këtë botë, dhe me ndonë se veç ti i keq, pa s'ki ta na i shembull për na i kanë tjetër që kanë ma keq se ti dhe sot është mirë. Ta hatta të steri e njëme të Allah alejk, ta këshyri ku shu kanë keq, e sot dë shumë mirë, ta që ta kupton se edhe ti ban mirë, po s'pëdon më pa mirë. Edhe ti shion të mirë në pëdashte, por pesimizmi për ta humë mundësin që ti me kanë me jetu i lumë dërket bot dhe me ndërtu jetën me riskun tanë që ki para, që të ka dhënë Allahu Gjele Gjele.